Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Kam vendosur të hap një album të ri të titulluar të pikturosh si. Duke u inspiruar nga artistë të mëdhej të së shkuarës, duke folur pak për ta, do realizoj kopje duke ndjekur teknikat dhe normat e këtyre artistëve. Protagonisti i parë është Gino Severini. Për këtë arsye po ju lëmë videon të pikturosh si Gino Severini. Si që shihni në video, kam realizuar vizatimin me ndarje në kubik dhe pas kësaj kam vazhduar pikturën me teknikat dhe stilin e Severinit. Të realizosh pikturën e dikujt tjetër mendoj se është shumë e vështirë, sepse gjithë secili ka një dorë ndryshe dhe vendos një pasion të ndryshëm dhe presion të ndryshëm mbi pikturë. Por, një teknikë pikture, duke u vëzhguar dhe studiuar, mundemi ta riprodhojmë më lehtësisht. Çfarë do të thotë? Pasi bëra një observim të detajuar mbi jetën e Severinit, mbi stilet që influencuan në jetën e tij artistike, munda që të realizoj një kopje të punës së Severinit. Arti i Severinit bëhet i famshëm në botën e artit, mbas ndërhyrjes së tij në manifestimin e futurizmit. Pra, ai ishte një nga të parët në 1906. Ai ishte pjesë e futurizmit në Itali dhe punoi shumë midis Francës dhe Italisë. Në këtë pikturë gjejmë motive që na kujtojnë kubizmin e Picassos. Jo më kot, asgjë nuk është rastësishme. Kubizmi i Picassos shihet në stilin e Severinit, sepse ato ishin të dy iniciatorë të kubizmit. Sërish të shohim një tjetër teknik, teknik me njolla ose me prekje të lejta nga furça, njëra mbi tjetrën, që duken sikur lëvizin, që na kujtojnë André Devine, një tjetër piktor që përdorte një stil dhe një teknikë të ngjashme me njolla të vogla në lëvizshmëri. Severini me artin e tij përpiqet të tregojë se si në lëvizje çdo objekt mund të marrë forma të ndryshme. Dhe ishte një përkras i kësaj teorie. Kush është Severini? Severini është një piktor e kritik i artit italian, i cili merr pjesë në librin e manifestimit të futurizmit dhe njëkohësisht është një nga futuristët e parë. Kjo pikturë që unë po kopjoj është një pikturë e vitit 1912. Gjatë gjithë kohës që Severini jetoi në Paris, në Francë, pat një rol shumë të rëndësishëm ndërlidhës midis ambienteve artistiko francez dhe italian, në mënyrë të veçantë midis kubizmit dhe futurizmit. Gino Severini ishte një piktor që ditë të bashkoi shkencën dhe artin. Kontakt me Picasson merr pjesë në lindjen dhe zhvillimin e kubizmit. Frekuentues i kabareve, Severini përfaqëson atë botën e natës plot me drita, kërcim në kryeveprat e tij. Në vitin 1912, ai organizoi ekspozitën e parë midis futuristëve. Mund të flasim dhe mund të gjejmë shumë shkrime për Gino Severinin, pavarësisht se ai nuk është i famshëm dhe i njohur aq shumë saç mund të jetë Picasso në botë. Nuk mund t'ja u shpjegoj arsyen pse. Di të them që është shumë interesant rrugtimi drejt jetës së Gino Severinit dhe përpjekja ime për pikturuar diçka të ngjashme me atë që Severini bënte. Unë besoj se kam arritur në një pjesë të mirë, një stad të mirë të realizoj një pikturë të ngjashme me stilin e tij. Kjo është piktura ime kopjuar nga Gino Severini. Më bëni të ditur në komente nëse ju kujton stilin e Gino Severinit. Shpresoj që të hulumtoni pak në internet për të ditur më shumë në lidhje me këtë piktor
dhe të kuptoni më shumë se sa shumë art i fshe brënda ti, sepse shumë pak personaje janë bërë të famshëm. Ndërko Gjinion Severini fshe brënda ti shumë informacion që dikujt që ka dëshirë të zbuloj stilin e ti mund të ndimoj pa fund. Më shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Për mua të realizoj një kopje të veprës së Gjinion Severinit ishte një proces shumë i bukur dhe kreativ. Të kuptosh vizatimin dhe teknikat e artistëve të mëdhej sigurisht është një ndihmë për të gjetur një stil tënd dhe për të praktikuar. Për mua ishte një kohë pauze nga pjesa artistike dhe kjo vepër, kjo kopjo më solli shumë kreativitet dhe disiplinë. Më thoni çfarë mendoni dhe ju lutem bëni like dhe follow në faqen time. Mirupafshim.